Pas këtij largimi, ndërsa çifti kanë 3 djem, e nisën dhe debatet e para mes tyre. Joni Denisit e ushtronte dhunë fizike mbi të shoqen, ndërsa ajo, për shkak edhe të kushteve jo të mira ekonomike, nis punë në një fabrikë këpucësh në Fushkruj. Nga ana tjetër, bashkëshorti i saj, baba i tre fëmijëve, kishte nisur alkoolin dhe kumarin. Kur Vjera ndron jetë, Vjeri, Fatmiri, e rikthen djalin në banesën e tij me bashkëshorten dhe tre djemt. Atë e birë ishin përdorues të rregullt të alkoolit, dhe jeta e Dafinës tashmë po bëj edhe më e vështirë, ndërsa dy meshkujt e familjes ushtronin dhunë fizike mbi të. Gjatë kësaj kohe, pas një njohje në Facebook me një zotëri, Dafina në dijenin edhe të shoqit Jonitit i kërkon këtij personi ta ndihmoj për të marrë dokumenta kanadeze. Nga ana tjetër, Jonidi i kërkon bashkëshortes Dafinës ta josh këtë zotëri edhe me forma të tjera të pamoralshme kundrejt përfitimit të parave. Kur personi në fjalë kupton këtë gjë, i bën blok nga rrjeti social Dafinës, ndërkaq Jonidi nisi bëj presion të shoqes. Pas pak kohësh nga ky episod, ai thotë se do të largohej jashtë Shqipërisë. Në maj të këtij viti, Jonidi niset për në Itali për të punuar për kurimin e djalit të tyre të madh Arlindit, i cili vuan nga epilepsia. Këtu nisi edhe historia që Dafina ka vendosur ta rrëfejë në studion e emisionit. Jonidi kishte krijuar një lidhje jashtëmartësore me Ermelindën, vajzën të cilën e kishte njohur nga një grup i përbashkët në Facebook. Kësaj tradhtie i bie në gjurmë Dafina përmes mesazheve në Messenger. Ajo i tregon Ermelindës se është bashkëshortja e Jonidit, nëna e tre djemve që kanë së bashku. Ajo tenton vetvrasje, ndërsa debaton fort edhe me bashkëshortin. Në këto rrethana, në kushtet e një gjendje të rënduar psikologjike të Dafinës dhe dhunimit të vazhdueshëm që Jonidi i bënte, ky i fundit i kërkon divorcin, t'i marrë fëmijët dhe të largohej në Itali për t'i rritur bashkë me të dashurën jashtë kësaj lidhje martësore. Dafina nuk pranon t'i braktisë fëmijët. Sot, ajo është në studion e emisionit pa gjurmë për të bërë një apel. Ajo është gati të falë për hir të tre fëmijëve, në ndjekje të gjurmëve të zemrës. Dafina ka diçka për t'i thënë Jonitit. Me mua në studio, Jonida Muçi. Jonida, mi mbrëma. Dafina, mi mbrëma, më falë. Mi mbrëma dhe jo. Historia juaj ishte vërtet e dhimshme. Dëgjuam në përmjet kronikës të përgatitur nga këtëstarja jonë, Elda Lamja. Do ta nisim pikërisht në vitin 2008, aty ku ju lidhe dhe kurorën me zotin Jonid Muçi. Si ndodhi kjo martesë? Si u njohët ju të dy? Në përmjet dashurisë, apo ishte një person i tretë që hyri mbles në familjen tuaj? Jo, ne thjesht i në njofë në shkollë, thjeli me Jonidin, dhe unë direkt sa e kam pa dhe më ka hynë direkt në zemër, dhe s'munë të ahish më atë person. Po që në familit tonë, hyri i person... Ja, do dalim, po... Ta tregojmë pak e na pak historinë për ta kuptuar dhe publiku realisht çfarë ka ndodhur me jetën tënde. Më lejo të prezantoj dhe avokatin e emisionit, Eduard Mullaraj. Avokat, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë u gjetëm. Do të jemi edhe sot bashkë me këtë histori të dhimbshme të kësaj nëne 30 vjeçare. Është vërtet e dhimbshme, dëgjuam edhe nëpërmjet insertit. Ne pam se si ishte inserti dhe sa e dhimbshme është jeta e kësaj vajze të re, e cila me 3 fëmijë ka mbyll jetën tash edhe është një gjendje shpirtërore mjaft të rënduar. Dhe ka ardhur në këtë studio të kërkojë ndihmë. Kështu që shpresoj anën ligjore do ta marri sot nga ju. Të falenderoj avokat. Patjetër. Do jemi pas pak bashk. Dafina, u martuat në vitin 2008. Jo, 2009. Në 2009. U njohët në vitin 2008 dhe në 2009. Jo, jo, jo. Jo, kam pas 3 vjet fjesë me burrin tim dhe edhe me përpara dashuri, po shumë kemi ne shumë pak bashk. Çfarë viti e kurorzuat këtë dashuri? Kur u martuat? Në 2009. Në 2009 jeni martuar. Po. Pastaj dhe më pas erdhën në jetë fëmijët. Po fëmijën e para kam bëu para dy, kam ne 2 vjet e gjysë që kam ne pa fëmijë. Dhe pastaj arritëm në nxjerrën, në nxorrë dhe Vera, ku ishte gjallë dhe Veri. Thanë që nuk do rrini dhe pastaj dolëm me qira dhe ne jetëm me qira. E kuptoj. Ke patur konflikte me Vjerin dhe Vjera? Po, edhe pasaj dole me qira, dhe kam ndru shumë shpje me qira. Sa fëmi kishen atë kohë kur u larguat? I qënë kam pas, djelin e parë. Ke patur një djalë? Po. U largove së bashku me Jonidi? Po, po, bashku me Jonidi. Dhe morët një banes me qira? Po. Dhe jetuat? Po. Pas tajve, ku nisët dytin, erdëm të morën me qira, prap. Kur arrita,
se nuk ishte vjerë më, vdiqi, dhe vjerë u detyruam na futim rena. Dhe pastaj bona çunin e tret. Ishëm shumë të lumtur. Sa vite që jetuat me qëra? Kemi gati 5 vjet, po i herë 6 vjet. Dhe pas 5 vjetve, pasi vjera juaj ndroi jetë, ju rikthyet në shtëpinë ku jetuat fillimisht. Po, na futi vjerë. Si kanë qenë marrëdhëniet e tua me bashortin e Jonindin? Shumë keq. Jonindi punonte me ditë dhe ato ditë i çotëm kazino. Dhe kishte raste se zbita ushqimin në shtëpi. Jonindi. Kishte raste që bota edhe dhunë. Parasysh se letë lekt edhe vitëm u gjutëm u parasysh që se dëshë gruaja kërkohet që të hajë e të pijë me tre fëmijë, dëshë ajo e madhe. Tre fëmijë nuk lejnë pa hëngër.